Miqësitë e ditëve të para në shtëpinë Big Brother VIP tashmë i kanë lënë vend debateve të forta mes banorëve. Një debat me tone të larta mes Gent Azizaj dhe Olta Gixhari ka përfshirë të gjithë shtëpinë që prej ditës së djeshme. Teksa edhe pse zjarri duke së rrshuar, tashmë banorët vijojnë diskutimet dhe së fundmi dy prej konkurrenteve të këtij reality show, Dea Michel dhe Tea, kanë diskutuar gjatë ditës së sotme duke sjellë në vëmendje sërish edhe Jacqueline Agjollën, e cila la shtëpinë pak ditë më parë për shkak të gjendjes së rënduar. Në bisedën me Dea, ish konkurrentja e përputhur në shpresësh ndjerë rënduar psikologjikisht pas debatit të Olta Gixharit me Jacqueline-n dhe sidomos pas reagimit të gazetares në prime-in e së martës, madje gjatë bisedës me të, Tea edhe u përlot.